Të ndëruar të lishkues, jemi tashmë në momentin e intervistës është bashkuar me mua në studio. Zoti Viron Bezhani, pedagog. Faleminderit që jeni pjesë e ekranit të Fax News. Faleminderit. Zoti Bezhani, e keni ndjekur të paktën këto dy ditët e fundi debatin që është zhvilluar sa i takon dosjes së sigurimit të shtetit për shtetasim iniciale IMA. Kanë qenë të shumta reagimet. Fillimisht nga zonja e Lindita Nikola, kryetaria e kuvendit, më pas reagimi ka qenë më njëhershëm nga zoti Ilir Meta që ka mohuar kategorikisht që të jetë ai personi me inicialet IMA. Ju sa e besoni këtë fakt? Unë do të thoja si djali i Nafis Bezhanit, edhe njëkohësisht dhe si qytetar. Si djali i Nafis Bezhanit, unë do të thoja që do t'ju jepja një, mund të themi një përgjigje që kjo është, mund të themi një, është një farsë ose mund një shpifje e rëndë. Pse? Sepse Zoti Ilir Meta është kontrolluar dy herë dhe nuk ka shanse që të jetë e kundërta. Unë do t'ju lexoj një dokument që sot e ka edhe parlamenti këtë dokument, kur ishte baba gjallë, mbajti një raport në parlament. Dhe urdhoni se çfarë shkruan Zoti Nafis Bezhani. Me krijimin e qeverisë Meta, përfitimtarinë e komisionit u shënua një kthesë serioze. Ky është para marrjes së votbesimit. Kryeministri i ri i kërkoi komisionit verifikimin e gjithë ministrave të tij dhe premtoi që do të bëjë gjithçka në ndihmë dhe në respekt të ligjit. Kjo është fjala e Zotit Nafis Bezhani në parlament për mund të themi për qeverinë Meta. Pra, duket qartë që nuk mundet dot një gjë e tillë që ai të kalojë dy kontrole. Aq më tepër tek kontrolli Bezhanit, të cilun jo se e kam baba, po të gjithë thoshin si majta dhe zdjathësh. Shifej me një sy tjetër se e dini që nuk mund kalon dhe dot asnjëri. Dhe kjo është për mua, më vjen të themi një farsë. Si qytetar do të thoja që është një turp. Sepse nuk mundet dot, duke ditur si ka funksionuar ai komision, nuk mundesh dot kurrë me një letër anonime ti të bësh një insuancë të tillë ose të arrish deri në një pikë të tillë sa brenda 24 orësh bësh një çorb të tillë. Është e pamundur. Pikërisht, këtu konsiston dhe pyetja e radhës, zoti Bezhani. Letra mbërritën në 25 korrik, ndërkohë në datë 26 korrik Lindita Nikola, kryetaria e kuvendit, doli dhe bëri të gjithë këtë njoftim. Të gjithë këtë kakofoni në politikë shqiptare, ku reaguan të gjithë pushtetarët, zoti Meta, zoti Berisha, kryetaria e kuvendit, deputetët tjerë të mazhorancës, po ndërkohë dhe të opozitës. Pra, a mund të bëhet ky verifikim në kaq pak kohë? As nuk bëhet fjalë fare. Tashti, paska qelluar me shembullin që do jap unë, shembull po prapë te një kushuriri imi, më kujtohet Jovan Bregu. Me letrat anonime të Jovan Bregut, i cili po prapë është qurigja e stim Bezhani, por është e rëndë se nuk ka shanse, që sepse unë e di dhe shpesher baba fliste për sa i përket kujdesit që duhet të regohet në këto momente. Për arsye sepse është e drejta e njerëzit dhe mos të në asnjë mënyrë neve mos bëjmë një hap të gabuar dhe kur fliste me një shok dhe kur fliste me ne nuk duhet një hap i gabuar për arsye sepse e rëndojmë dhe janë të drejtat e njerëzve. Kështu që nuk mundet dot që për 24 orë këta të arrijnë nivel që të bëjnë nga një skandal në skandalin tjetër. Edhe nëse marrim rastin nëse do të ishte i vërtetë. Pa u verifikuar nuk mund dilin kurrë në televizor. Kur as kryetaria e parlamentit ka një, po të shihni, unë nuk i di me ligje, sot me nenit se çan neni, po jam 100% i sigurt që është në shkelin ligjit. Pse jam i sigurt? Sepse baba thoshte shpejt, më shpesh, ne nuk duhet të shkelim ligjin. Ne duhet të ndjekim hap pas hapë dhe të bëjmë të gjitha veprimtaritë sipas ligjit. Atëherë në këtë aspekt, këta si ka mundësi që për 24 orë këta t'japin 20 konfirmime. Sa kohë duhet, zoti Bezhani, për të verifikuar nëse një person ka qenë apo jo në sigurimin e shtetit? Unë do të thoja më vel që verifikimi është një proces mjaft i ndalikuar dhe don se s'bën do kohën e vet. Kushtëm do, pse them do kohën e vet? Për arsye sepse nuk është thjesht që do lexosh një letër. Po do vërtetosh edhe sepse s'bën, sepse kjo është ajo që ndryshoi dhe babën shumë nene. Nuk mundesh dot sot për shembull të bësh, unë do t'ja ose t'ja u themi vetë ndryshimin e ligjit. Pra çka kërkoi? Kërkoi Miguel që se s'bën ata që kishin marrë ministrin e brendshme, nuk mundet penalizoheshin. Pra bëri disa ndryshime. Vetëm që ai që do verifikohet tamam që ky është me të vërtetë që i ka shërbyer dhe ka qenë direkt për, mund të themi, për t'i shërbyer negativës, sepse nuk mund ta dënosh një njerëz që është thjesht
ka qenë një punojës dhe ka vërdetuar që ka dëshmuar që ti ke vjedhur. Po ti ke vjedhur, ai nuk ka gënyer. Në që se ka me dëshmi, ai ka gënyer, atëherë automatikisht kalon në një nen tjetër, që, por jo që ta dënosh ti vetëm se ka qenë ky, thjesht ka qenë një dëshmitar. Dhe në këtë aspektin, baba bën dhe maksimumin në të gjitha, pra verifikimin, çdo lloj dokumenti, duhet kaloj se s'bën në sit, thoshte. Në qovë se nuk sidet mirë, atëherë automatikisht bara do mbi mine, thoshte. Kështu që nuk mundet dot me një letër anonime, këta të bëjnë, gjithë të çoroditje është jashtë çdo lloj logjike. Nuk... Pra, po ju po thoni që mazhuranca me ata akt që ka bërë medaljen nga folklorja e kuvendit të zonjës Lindi... Ka bërë autogol. Ju garantoj me 100% që ka bërë autogol. Ka bërë autogol sepse ajo nuk kishte arsye pse të nxitoi. Nuk kishte arsye, ai do të mirë të dokumentin, mbasi ta verifikonte, mirë dhe jo ajo, po komisioni. Mbasi ta verifikonte që këtu do të komunikonte direkt me personin, sepse pa tjetër do komunikosh me personin me iniciale IM. IM, me personin me iniciale dhe në qofë se ky person nuk do i përgjigjej ligjit, pra këtë e kam 100% sepse kjo është me nuk po përmend emrin e një gjykatësit në atë kohë që u hoq që ishte nga më të rëndësishmit. Miguel, kjo u hoq u lajmërua personi, në qofë se ai nuk bie dakord. Dhe nuk është dakord me çfarë po i thua ti, sepse ti thua ke shkel ligjit dhe nuk mund të jesh fare në këto funksione. Ose nuk mund të jesh fare në këto drejtime. 1, 2, 3, 4 do të largohesh për 1, 2, 3, 4 arsye. Atëherë në qofë se ti nuk largohesh, në qofë se personi i më nuk largohet, atëherë ky ka të drejtë me vel që të veprojë, ndash me shtypin, ndash me parlamentin, ndash me gjithë ta bëj publike një gjë të tillë. Jo të bëhet publike vetëm me letrën anonime. Do të ka qenë në një mënyrë për nga ana e mazhorancës për të rishë vëmendje nga gjithçka që do brenda saj. 100% kjo është një vëmendje. Është kërkuar vetëm 3 ditë më parë zëvendës kryeministri, a? Kjo është arsyeja më vjen sepse nuk ka shans tjetër. Nuk ka shans tjetër. E në fakt me gjithë këto akuzat të ngritura, drejt për së drejtin ndaj ish presidentit të vendit. Çfarë pas duhet ndërmarrë ai tashmë që janë ngritur këto akuza nga ana e mazhorancës që ju i quaj të autogol? Masat, kush do të marri presidenti? Ish presidenti. Ish presidenti. Unë do të thoja që se s'bën, unë nuk jam presidenti, mi vel ish presidenti, nuk jam ish presidenti, por ai se s'bën do të ndjekim masat ligjore. Kush është masat ligjore? Që se s'bën do të ketë një padi sot. Kur them jo më largë se sot. Për arsye sepse kjo nuk është thjesht, mund të themi një shashk ose diçka, kjo është përveç moralit, kjo është dhe amorale në mënyrën se si po funksionon ky shtet. Pra nuk mundesh dot ti me një letër anonime ose për qëllime politike ti të bësh nga lloj-lloj pjesëligjet nga më të ndryshmet. Dhe nëse ti me të vërtetë ke baza për këtë, do të zbatojë ligje me qetësi. Dhe jo i mëja, po Perëndia dhe sot kryeministri ose kushdo qoftë do të largohej me nder, sepse normal që do të largohet. Në qofë se aji ka shkelur këtë nen, por në qofë se aji, për 24 orë, hetë shashka të tila, dënimi do tjetë maksimal. Dhe unë do të thoja që pa hyrë në rrugën ligjore, pas një padi nuk do të ishte normale edhe për vetë Ilir Metën, ose Imën, që mund themi, për arsye sepse se cili nga këta e do një padi, që të kuptoj që nuk mundet do të bësh më lojera, mund themi, se politike që do të bësh ti. Kjo nuk është lojë politike, kjo është morale, aq më tepër që për figurat e ka një nen të veçantë që shpeshherë unë, kur kthehesha nga stërvitja, i thoja babës po nxirrim të gjitha. Kaq ke, thoshte. Kaq të rëndon ti tru, si mund t'i nxjerrë? Ka ligje, ka nene, ka çdo gjë, nuk do t'i bim asnjërit ndesh me atë nëse nuk ka faj, thoshte. Dhe nëse ai nuk ka faj, atë s'kam pse unë ta nxjerr para kohe. Por kjo do vërtetohet. E ndërkohë, a duhet ishte vërtetuar një gjë e tillë nga autoriteti i dosjeve, nga institucioni ku ka dalë ai dokument? 100%. 100% për arsye sepse ku është autoriteti i dosjeve? Autoriteti i dosjeve nuk besoj se funksionon. Pse them që nuk funksionon? Për arsye sepse ai ka shkelur ligjin. Dhe kur autoriteti i dosjeve, kjo është ajo që thoshte baba shpeshherë, kur autoriteti i dosjeve shkel ligjin, nuk ka më çfarë të presësh. Pse? Se e ka me ligjë, si do veproj. Unë di një që këta bërë një ligjë të ri. Bërë një ligjë të ri që ishte ligjë Gjerman. Dhe me të vërtet, me vjel që me ndumë që u bëtë diçka pozitive, kuptohet sepse unë do t'ju thoja që baba nguli këmë.
në maksimum për ta bërë ligjin, që mund të themi ligji, që ishte ligji famshëm i asaj kohe, por është ajo tjetra që mund të themun që asnjëra palë nuk kërkon nivel që të bëj punë. Këtë të keni me siguri. Pra, as majtas, as djathas. Pse e them një gjë të tillë? Ky redacion, projekt me fjal i ligjit, ka shkuar në parlament. Çfarë viti? Ky ka shkuar me fjal në 99. Ky ligj. Asnjëri nga palët, as majtas, as djathas nuk donte ta votonte. Çfarë ishte ky ligj? Që për këta me fjal ishte bombë. Çfarë ishte ky ligj? Çfarë kërkonte ky ligj? Kërkonte që kontrolli për veprimtarit antiligjore para viteve 90. 1. Kontrolli për pastërtinë ekonomike. Këta asnjëri nuk mund ta pranonte një gjë të tillë. Pse? Ora thoshte i riu është më i keq se i vjetri. Pra më i keq se ai që çka qen. Pra nuk e thoshte nuk e kërkonte kot baba një gjë të tillë. Kontrolli, pra nuk ka dublim. Edhe në qofë se do e fusin këtë dhështë, përsa i për këtë janë ana ligjore që e din ata. Kontrollë mi pasurit e veçanda të tijë dhe mi pastërtim penale. Një, kontrollë mi shtetësin dhe kompësin shqiptare, sepse normale, do t'ishe me pashaport, dhe kontrollë mi gjëndje shëndetësore. Këto 5 pika i kërkojmë se zbën baba në projekt liqë. As majtas, as djathas nuk e pranuar një gjëtë tijë. Dhe gjësa nuk e parnuan, kuptohet që të dyja palët kanë qenë me këtë mendim që mos të bëhet ajo që duhet bërë. Kjo ishte ajo që donte baba me çdo kusht që të shtronte. Teshti, thëm që ka bërë autogol për një arsye. Pse? Se ata e kanë në shkele ligje. Ta marrin të shofin, nuk ka shanse që shkohet një letra anonime. Ata do të bëjnë verifikimin, është i pari, do të bëjnë verifikimin, është kryp. Ju tha që duhet ketë një komision, realisht, ka një komision e dhe ka dalë zonja Lindita Nikola në basë të verifikimeve nga këj komision? Është komisioni, nuk diskutohet, dhe këj do të bëjnë verifikimin. Ju po thoni që nuk është bërë? Asë bëjt fjasë, këta dolen direkt në letën anonime. Këta nuk, pra 24 orë nuk ka shanse. Për 24 orë të bëjnë të veprime, nuk ka shanse. Një, sepse, kur vjen, pra unë ju thash dhe etapët ju të ndiqen. Pra, është jashtë do loj logike një gjë t'ilë. Nuk ka shanse një gjë t'ilë, sepse është jashtë do loj norme. Ti s'duhet rralë parë që këtë është ligjit. Rralë dytë me vjallore ti, me një letë anonime, nuk mund është do t'i drejtojsh parlamentit. është letër anonime, mund t'ket kushtoj. Bë verifikimi si kontrol, mas i verifikon, ketë drejt lemrosh personin për përsëri. Këta janë, nivel të shovin, jë më kotë, nivel, këta kanë bërë, nivel, quatë ligji më i mirë, ligji Gjerman, që kanë bërë, dhe ata të respektojnë. Këta e kanë bërë ligji, nuk e kanë bërë, nivel, ata që kanë qenë, nuk e kanë bërë, e kanë ndryshuar ligjin nga Komisioni Bezhan, dhe bërë një ligjë që normal që menduan që është më i mirë. Jam dhe akord sepse normalisht dhe baba thoshtë që ligji Gjerman dhe ti është më i mirë, që ti shërbej. Jam dhe akord një gjëtë tjilë. Atër e ta spatojnë. Kanë të komision dhe kanë të thjeshtë. Nuk ka nevoj pëse të... Kush duhet penalizuar pas asaj që është dhe pas gjithë këtyre debateve të ndodhuar për gjatë këtyre viteve? Kush duhet mbarë përgjegjësi për gjitha këtë që ju cituat pak më sipër? Unë do të thoja që të dyja palët, si komisioni dhe kryetari i parlamentit. Nuk ka shanse. Nuk mund e çdo shti të dalë sot ti për një letër që të ka ardhur për iman. Ti do të marrësh një dhe e dyta, në qofë se kanë ndryshuar që, se unë se kam lexuar ligjin gjerman, por nuk e besoj gjerën këtë gratë që të ketë ndryshuar, për arsye sepse çfarë është sot i mëja. Pra, sepse edhe komisioni, do kontrolloj vetëm disa figura. 1, 2, 3, 4, se më kujtohet që kërkuan ata 20 deputet PD-s, kërkuan me fjallë një kontrol për Sali Berishën. Dhe përgjigja që e qinë atë kohë, që ne unë nuk mund të kontrolloj sot që nuk është funksion. Pra, kontrolloj dhe funksionet e kanë me liqë. Që vidi parë i kontrolit, kanë bërë kontrol vetëm për deputetet. Në bëmëra pa pas taj fillon në nivel, në Komisioni Bezhani filloj me gjitha. Pra jo vetëm deputetet, po të fillojmë i verë me gjithë, me ishtë sigurim që përnojës dhe ministrisë, e hapi për arsye sepse të gjithë ka dhe një informacion. Dhe atëre, gjithë sa ka dhe një informacion të kontrollojnë të gjithë,
Kujti ka shërbyer? Presidenti ish, presidenti Meta tashmë, ishte një president në një mandat 5 vjeçar i zgjedhur nga kjo mazhorancë. Përse kjo dosje IM me iniciale IM nuk doli përpara 5 viteve? A nuk mbetet prapë topi në derën e Partisë Socialiste? Po ju thoni që për 5 vjet, kurse unë do ta kap që kur ka qenë kryeministër. Pra unë jo më kot ju thash. Këta e kanë pas. Pra e para punës një herë që jo se sepse babai nuk e kishte mirë as me majtat as me djathtat. Pra e kishte mirë vetëm me ligjin dhe me letrat. Kështu që nuk ka shanse që ti ketë shpëtuar, që të ketë qenë me dosje dhe mos ta ketë dhënë. Aq më tepër që nuk ka shanse më vetë që ai në raport në parlament t'i japë një gjë të tillë, po të ketë qenë ai me dosje. Pra çdo gjë mund të sajosh, por një gjë të tillë nuk mund ta arrish deri në këtë gradë. Kuptohet që politika është e poshtër, këta duan të shërbejnë politikës në gjitha mënyrat, deri edhe këtë pikë nuk e besoja, po që ndodhi. Çdo gjë ndodh në Shqipëri. Unë më mend tashti është me të vërtetë për t'u habitur, më mend në një gjyq që kisha për abuzime maramëndëse në Komitetin Olimpik ku unë drejtoja si president, prokurori në sallë të gjyqit deklaron më vel që çoja dhe Erdoganit s'ke për ta fituar kur të gjyq. Merë në gjyq. Pra këtu nuk është çudi, këtu është çdo gjë mund ndodhi, kjo është Shqipëria. E ndërkohë ka ardhur dhe një reagim nga Filip Talo, ish studenti që u denoncua në sigurimin e shtetit, cili mohon që ish presidenti Ilir Meta të ketë spionuar planin e tij të arratisjes. Talo pranon se ka pasur në klasë shkreun e shtetit si dhe dy persona të tjerë me të njëjtët iniciale. Pra ka ardhur dhe reagimi. Reagimi nuk diskutohet, nuk pritet, por unë nuk e pres nga reagimi atit. Pra normalisht. Pra këtu bie mazhoranca. Këtu bie mazhoranca kurse unë nuk merrem atë letrën. Unë merrem me ligjin. Pra duke qenë me vjen që i kam ndjekur edhe i rria afër babës, unë merrem me ligjin. Pra kush është ligji? Mund dali i maja nesër pas nesër. Ti nuk e zbatuar asnjë ligj, asnjë rregullore, asnjë nen, asnjë pik. Ti nuk e ke zbatuar asnjë gjë. Dhe këtu do të bim mazhoranca, jo tek ajo. Tek ajo pastaj zhytet me vjen është gjë tjetër. Kurse unë them i vjen nuk ka mundësi më. Nuk ka mundësi këtë shtet më se do ti të fitosh politikisht, se do të zhuash zhurmën dhe do nxjesh lloj-lloj pasardhëllësh. Kjo është një çmenduri. Nuk ka shanse në Shqipëri mirë që të figurojmë me të vërtetë gjëra të tilla. Edhe është ajo bëjën që neve nuk na vjen mirë, por që baba më vjen shpesh. Më vjen donte që të dy fëmijët i rrisën në Shqipëri, një ditë më vjen i mërzitur nga takimi që kishte pas kur ishte kryeministër Pandeli Majko, i largohu birë tha se nuk bëhet më Shqipëria. Dhe nga njerë të bënd të mendosh më vjen ore paska pas drejt baba. Sepse nga një patrioti Mivel i flakë, mërë nuk bëhet më, thëtë. Nuk bëhet më, mërë, se i fliste për gjë tjetër, i fliste për ligjin, kryeministit, i fliste për ligjin se si ndërtojt ligja, i thështë nuk bëhet ligja, shtu, po do të ndërtoj forcat komandë që të rrethoj policin e Fatos Nanës, sepse a i ka hajdut ministra dhe policit. Mivel, do të të bënde ligj me anti-ligj. Pra janë të sa gjera që që ndodhin, kjo është Shqipëria, i themin edhe, ndodhin vetëm Shqipërinë, nuk besojnë asë një vënd botës, asë një manas. Zoti Bezhani, ju tha që keni qëndruar shumë afër babait tuaj, ndërkohë që ajo që dua t'i pyes në këtë moment është nga ky qëndrim afër babait tuaj, nga gjitha bisedat që ju keni pasur me të, si njohës shumë i mirë i ligjit dhe zbatuesi ti, sa implikuar është politika shqiptare? Edhe ajo e para viteve 90. Tashti, kjo është me të vërtet të bënë mos të flasësh. Të bënë mos të flasësh sepse unë e kam thënë dhe shpeshherë dhe kam bërë gabime. Edhe tashti që do ta them po përsëri kam bërë gabim, po kështu na mësoi dhe baba. Se dhe baba i bitë në troç, sikur ishte në gjykat për një shkres që i solli kryetari i gjykatës, i thënë e ke shkel ligjin dhe u largua. I kërkoi Sali Berisha për gjyqin e Shkodrës, u nivel do bëj si thon, pra edhe unë në atë frymë jam rritur. Dhe mund të them që politika është shumë, mos themi vetëm politika, po edhe ju. Jeste implikuar. Është implikuar në maksimum. Nuk duhet ta them, nuk duhet ta them, por shembujt nga më të ndryshmet. Kam dhënë një shembull që është banal edhe në televizor. Ta japësh, ky është realiteti. Dhe ky është realiteti i Shqipërisë. Një ish deputet, nuk po e themi rrethin, kishte futur në burg vllain e vet për të marrë gruën e vllait. Pra pastaj grye vllajt,
kishte fut në burg nusën e quajt gjallë, për ma, pra një lidhje e jesh zakonçme që kur ma tërgon dhe baba, më gjallë vinde për të vjetë. Pra, a ka mundësi që të kemi, ta kemi këtë deputet, ose ta kemi këtë me fjallë me të vërtet si mikë? Kur? Pra, politika është, jo politika, po janë zhytur njerëzit, pse sistemi e në verit, këtë sistem kryoj, tek shumë njerëz, për mënyrë nga më të ndryshmet për të shërbyer ati regjimi. Dhe mund të kishte anë pozitive, si që mund të hemi të sporti këtë, po kishte dhe shumë anë negative. Dhe kjo ishte me të vërtet një negativitet që këta duan të asjelin prapë. Këtë gjëndi për sjelin. Pra në qofë se është bërë në kote në verit, kjo është të ashti. Nuk mund të vijme me këtë të copë letër. Nuk mund të vijme këtë të copë letër. Nuk mund të vijsh ti me këtë të copë letër dhe të bësh një veprim të tilë antiligjor. Êshtë një shkelje e rëndër, nuk mund është dotë. Si e hedhë tjetëri baltë. Aqë më tepër ka qenë presidenti Republikës. Atere delë, pëse se ke kontroluar më? Fluskë, sa? Atere fluskë, si ka mundësi një gjë e tilë? Shku që janë ca gjera që me të vërtet bëndë në thuash me fjallit që vetëm në Shqipëri. Nuk ka rrugë tjetër. Ju thonë me Versaj përzir është politika. Êshtë e përzir se s'ka ku që kërë ma. Por nuk është vetëm politika. Në këtë qelpsilik është futur dhe televizorit. Në këtë qelpsilik janë futur dhe avokatët dhe gjukacit. Pra, po të gjitha e lumë që ka qenë në atë kohë, gjitha e lumë e si për para. Dhe dashje pa dashje, po gjenë streku do. Shku që kjo do një revolucion, më në themi revolucion popullor. Revolucion që të ngrijet e gjithë dhe vore, nxirin më ndjallë vaft ligji Gjermane dhe Shqiptare, nxirin dhe gjithë dhe bëjni me damk, që nuk kam më punë me u afruas një nga këta njerës. A njeri që ka spionur, a njeri që ka hedhur në balë, që janë shumët me aftërën, më shumët një nga sportistë, ose një nga juve, shumët që të rëgosh për njërë që kanë qenë vleze për dhuese bashkë, jetonin rrinë në akin bashkë dhe për vje funë e ka futa imbur, për qarë për një dëshmi që ka futë kotë, që kur para tisët. Nga shumët nga më ndryshme që kur rrinë dhe ti të rëgonde, duhet të lërgoshë. Duhet thoi që shuqyë që nuk janë përzina të gjë. Shuqyë në këta aspekt, do një dorë, kush është ajo dorë? Se dotë, nuk e bënd dotë. Ase majtë, ase djathë. Këtë ju garantoj. Sepse, ja ku e kishe ligjit, se bënd dotë. Ja ku e ka ligjit sot, Gjerman. Edhe ligjit Gjerman, nuk e bënd dotë. Thyën ligjit vetëm për qapër të shërbjer politikës. Të kujtë, të një kryeministri, të një ministri, të një kryetari bashkije, kush e ka i natë iman. Nuk ka rëndësi. Nuk pëm duhet i mëja. Pëm duhet fenomeni që ndodhe e shqiturëpshëm. Do të presim, Zoti Bezhan, do të qojmë se qëfar do ndodhë në ditët në vijim, qëfar hapash do ndo marrë Zoti Meta, mazhëranca e tjera më ratë, qojmë nëse kjo autogoli që ju thoni është reale, apo jo. Betemi në pritje ndërka. Unë do të thoja, se digjova dhe televizorin, një dy biles merdi keqës edhe një gazetar, që nuk përja përmenem një këtu, që është e kupton veda i se kush është, edhe me një 13 pseudonime, edhe një avukat i famshëm, që me një 24, bëjallë që po ta merë një vesh, avukati që ju e merë një shpesher, me bëjallë të merë një vesh se qarë është, do të ikni me vrapë dhe ju nga studio, do të thëja sukseset e komisionit Bezhanit janë të më dha. Pra, normalisht, jo se është baba im, kjo material është bërë raport në parlament, dhe ka parlamenti sot. Pra, janë 5724. Persona që janë kontroluar. Mi verë nga këta janë hequn 186. Për një promë private që e kishim neve, e kishim dhe e kam sot, mi verë nuk e mora dot, sepse baba nuk e kaloi ambasadorin angles, që ja kërkuen ata me i sistem. Pra, normalisht, nuk kalon dhe njëri babaj. Nuk don të din dhe kush ishte i majtë apo i djathë. A ishte me njëri apo pa njërë. Nuk don të din të. Dhe këta e kanë e din të gjithë, këdoj që të thonë. Arrin me pa turpsimët ma dhe thotë, pra ne e dekoroj i lirë meta Nafis Bezhanin. Kur Nafis Bezhanin, mi vel, e di shumë mirë, i plagosu në kotë luftës, qarë bërin, mi vel, i persekutuar në kotë monizmit, qarë bërin në demokraci. Këta janë njërës, po kush që e thotë, a i, mi vel, që të bënd të hapësha të sirtare, të nëzirës, disa, mi vel, që të tregosh që sa pseudonime dhe qarë punët fligjur ke bërë, tjo, zotri, që ke bërë. Pra në këto, janë 1612 persona, mi vel, më vete që janë ndaluar. Nga këto,
janë figurat edhe ministrisë, edhe të shikut janë kontroluar, janë nëntë kuadrët të shikut, janë heqë kuadrët më dhej, pra janë gjithë këta nivel që me të vërtet është bërë një punë që është për duar të miruar dhe gjithë e kanë ngritur, dhe të gjithë e dinë që ai nuk bënde kompromis me kërkënd. Nuk të të dinë, kurse bëri për djallë e vetë, që i kërkova ore, kaloja i thashtë, t'ju thëmë të drejtën, kaloja i thashtë nuk për ngellin, marë pronën tonë, që kemi pronën tonë, nuk për e të fjallë o birë, thë. Nuk për të bësh pazarti me mua, tha me ligje, thë. Dil jashtë e më smetë më këtu në dhomë, thë. Pra, nuk e bënde me asë njeri. Këta të ashtë i gjenë kurajën dhe thonë, i vel që një gjithë tjilë, që kush mund dekorohet, jo se ishte baba i. Edhe aqë më tepër që nuk i fale i lirë me dhe si ta dekoron të në fufare. Në fund të mandatit e ka dekoruar. Një person i vel që ka bërë për demokracinë, për konimonizmin, me ka bërë gjithë të gjera, këta i vel nuk e di. Nuk e di, kështu që gjenë kurajën dhe njës të damkosu, njës, mund të themi që njerës ti të vjenë turbë, ti të akosh dhe jo ti thrasësh në zyrë. Për këte ju deklaroj. Dhe po doni, që po doni të ngjiten e të vazhdojnë më me ungarë, ose të flasin, për, pra nuk e kam personale, por është e mira nga njerë që shpesh e të gjithoj e babës, more le dalin gjitha. Që ose doni edhe mua, fusti dhe mua brënda në burg, e t'ja unë zjerë gjitha të shimni, se qarë është kjo Shqipëri. Bollë më, se nuk kam më, nuk kam moral. Dali një imoral e deklaroj lloj gjërash. Zoti Bishani, mua më vjen keq për gjithë deklaratat që janë bërë kashi figurës së babait tuaj. Ndërkohë ju falenderoj për gjithë komentet dhënë. Edhe unë ju falenderoj. Të nderuar teleshikues, kemi qenë në studio me zotin Veron Bishani, pedagog, ndërkohë të shkojmë tashmë në një hapësirë publicitare.